Erdhi pardje në darkë. Bajrami. Bajrami. Te shtëpia ime këtu poshtë. I ra derës doli plaka. Hë Bajram, ç'kemi mirë si je zonja? Më mirë. Se kështu do atë ç'kemi po. Po, po do përshëndes, po, do po. Ç'a bën Albano? Ai që shkumbisur çik i tha plaka. Foli çik. Po një kumbisur do thotë ishte. Kumbisur do thotë shtrirë çik mas dite. U çova unë, hë mor Xho i thash. Më tha mua ç'a të bëj ndonjë gjë që t'i pëlqej Trumpit. Tash unë hajme vajnë këtu i thash gjëmo këtu i thash. Ti do vendosësh i thash paqen midis Izraelit dhe Palestinës. Unë thash ne unë kujt si njeri, po pusho ore, shejtan i thash. Oh. A do të bësh gjëra të mëdha apo jo? Apo ah. do të bësh Bajram i madh apo do të bësh Bajram i vogël? Bajram i madh, tha i pa. Do merr ik merr autobus tash do vesh në atje në kufi. Në autobus e nisë. Në West Bank, me autobus më çfarë do paguaj ah, avionin për Bajram. Do ja ku është 4 ditë. Ha. Po. Vajti do vesh atje i thash, mu te kufiri, do shikoni atë tre pemë rresht. Do ishte pemë e dytë do ja bësh dy herë kështu. Fap do dalin një ca me mjekër, të Hamasit. Thuaj Hasan 1 2 4 4, kështu e kemi kodin. Dhe do dali Hasani kryetari dhe thuaj sa dali Hasani, do thotë unë jam Hasani, Albano thuaj dhe të sqaron ai pastaj vendoset paqja, mbaron muhabeti.